Zoti Spahiu, kam një pyetje. Albin Kurti dje, por jo vetëm, gjatë gjithë sa kohë e ka vërë edhe si kusht, një gjë të tillë ka thënë edhe dje në Bruxelles, kërkon njohjen de facto nga Serbia. Kjo e fundit kërkon krimin asociacionit. Tani nuk është e drejtë një kryeministri që në kohën kur vijon negociatat me një vend, sikurse është Serbia, të kërkoj njohjen nga ky vend? Nuk është e drejtë çdo kryeministri ta bëjë një gjë të tillë? Ajo është e drejtë absolute, por është dhe detyrim kur projekti franco-gjerman në pikën 5 të tij parashikon njohjen reciproke të simboleve, të logove, të gjithë emblemave kombëtare, që nënkupton nëse Serbia do të njohë flamurin e Kosovës, emrin e Kosovës, logot, emblemat, gjithçka të shtetit të Kosovës, de facto është njohja e shtetit të Kosovës. Jo rastësisht, Bashkimi Evropian ka bërë publik projektin, për faktin sepse Albin Kurti ka akuzuar dje që me një projekt shkruar ka shkuar vetëm Kosova. Ndërkohë, Bashkimi Evropian pretendon që edhe projekti franco-gjerman, po dhe Bashkimi Evropian dje në tavolin ka qenë me një projekt shkruar. Dhe në pikën numër 5 është njohja reciproke e simboleve. Dhe nuk ka çfarë kërkon një gjë që e garanton vetë. Po dakor, po këto nuk e pranon Aleksandr Vučić. Nuk është se ka rënë dakord Aleksandr Vučić për një gjë të tillë. Ka pse bjerë dakord kur ja imponon Perëndimi. Pra Perëndimi, po nuk po bindet. Tani zoti Spahiu pas Aleksandr Vučić nuk i pranon këto. Sonja Çifliku, një sekond. Po. Ne po flasim për konfliktin Kurti Vučić. Për konfliktin Kurti-Vučić, jo në 100%, po të në 1 miliard %. Të çdo lloj debati ne jemi në krahun e Albin Kurti. Ktu po flasim për një konflikt tjetër. Konfliktin Prishtinë-Perëndim. Prishtinë-Bruksel, Prishtinë-Washington, Prishtinë-Berlin, Prishtinë-Paris. Albin Kurti duhet pranoj çdo lloj kushti që i vendoset. A më pyetët? Po. Tani, nuk ke si kërkon një kusht, kur vetë Perëndimi po ja kërkon Vučićit. Pra, Albin Kurti nuk ka pse shpenzon energji diplomatike në një gjë ku ka dalë garant Berlini dhe Brukseli. Në momentin kur në projektin e Bashkimit Evropian është e shkruar e zeza në të barë që është njohja reciproke e simboleve, nuk e kuptoj pse duhet futet në këtë debat kur të gjithë energjit diplomatike duhet i harxoj dhe presionin duhet i alëri Perëndimit. Albin Kurti po mendon për diçka tjetër. Pra Albin Kurti, më e rëndësishme janë disa vota elektorale në Kosovë, në petkun e patriotizmit, se sa Perëndimit.